Vdekja e 4 turistëve rusë në resortin Gloria Palace në Qerret vjen të mbetet e mbuluar me mister, ndërkohë që ekspertizat mbi shkakun e ngjarjes ende nuk kanë përfunduar. Nga vendi i ngjarjes janë kryer disa verifikime ku deri më tani pista në të cilën po hetohet është ajo e vdekjes nga asfiksia, sepse në prokurori dosja është referuar për akuzën e vrasjes. Eksperti mjekoligjor Albert Kreci, nisur edhe nga rrethanat në të cilën humbën jetën katër shtetasit rus, rendit shkaqet kryesore të cilat mund të kenë shkaktuar ngjarjen. Për rastin konkret të vdekjes janë 2 ose 3 mundësi në gjykimin tim. Mund të jetë një asfiksi nga klori, që është jashtëzakonisht e mundur realisht në momentet në të cilët diskutohet atje. Mund të jetë një asfiksi nga dioksidi i karbonit, të cilat pak a shumë shenjat i kanë deri diku të përafërta. Vdekja vjen shumë shpejt. Nëse sasia e klorit kalon pragun e limitit të lejushëm, kemi të bëjmë një bllokim të muskulaturës së thithjes dhe të hapjes së mushkërisë. Ky bllokim vjen për 5 deri në 10 minuta. Mendohet që saunat përdorin atë pjesën e djegur për nxehen dhe për ngrohen. Dhe djegja që bëhet tek saunat nuk është e plot, po çdo material i cili nuk bëhet djegje e plot shliron dioksid karboni. Duke shliruar dioksidin e karbonit, është një mundësi që asfiksia të vijë thjesht nga pjesa e saunës. Specialisti renditi edhe ekzaminimet që kryen raste të tilla, kur shkaku i vdekjes është ende i pasbardhur. Kërkohen ekzaminime toksikologjike, ekzaminime histopatologjike, ekzaminime të gjakut, ekzaminime të materialeve që ndodhen që merren nga trupi i kufomës. Kreu i SHP-s Arben Luzati deklaroi një ditë më parë se ka kthyer mbrapsht provat materiale të marra në ujin e pishinës dimërore dhe klorin e përdorur në të, pasi nuk ishin në formën e kërkuar nga ligji. Sipas tij, tashmë mostra e ujit dhe klorit janë marrë ku ka filluar puna për analizimin e tyre, me qëllim për të parë nëse ka element vdekjeprurës.